não saía não. Capá. É bom gelo. Oba. Po. E është vetë Greku që ka përkarzim penal. Po, vajtë në ta mbajma të deri sa të zhduket Greku në mëgjishë. E, mos kime rakë, të bashkë regulohim më vëmbës. Ok, shqipin. Dekord, mirë pafshë, mirë pafshë. Asë Dimitri, ti ka njës? Ne, ku që në ndisë me ti njëta. The white zone is for immediate loading and unloading... Tosoj në poli ligu, e si s'me ishte kratirë shto shpiti sa s'ka pëte. Apo se gos thejlë në isë të fizmeni. Ja, sa s'perimenu me. Ade, ja. Loading of passengers only. No... Ok, qëllë? Ke nevoj për gjë? Duhet në gjë? Nostalgos, nostalgos, save.
të lutem, në ndihma. Si në ndihma me dore, di diçka për vajza jota apo jo? E di shumë mirë. Quhet për të lutem. Quhet për vetësim parash në një personi tuaj. Nuk e shkon vaj. E ti. Të lutem. Shpresat i kam varur gjithë këty. Rofsho. Me si kam rritur këto dy fëmijë? Nuk e di, nuk di që them. Është shumë e vështirë. Nuk që të më thonjë, shumë e vështirë. Thash edhe njerë, quhet për vetësim. Nuk është kollaj. E di, pa është e pafajshme. Ajo është viktime kësaj historie. Prandaj, mundohu që të nxjerrim nga burgu. Me sa kam pas mundësi të mblem diçka për të nxjerrë Elën. Pranoj të lutem. Dhe bëj diçka. Se është e tmerrshme kur e mendoj që vajzën e kam në burg. Edhe unë ri jashtë, edhe s'ti si të ndihmoj. Mos u shqetësoni, mos u shqetësoni më të vërtetë se po na dëgjojnë, po na shohin gjithë. Gjithë ata ju mos u shqetësoni. Prisni një minutë. Jo, dhe, atë shefin cilin e ka ndorë që është në vajtës tuaj, unë e kam mikë. Mendoj se po t'je them, mund të regullojmë diçka. Nuk e di sa do t'aralizojmë, nuk e jap do t'garantijin 100%, po ditë ju them që unë nga ana ime do mundohem maksimum. Inshallah. Do t'je them, nuk e di, thash dhe një, nuk e jap fjallën, por besoj se do regullojmë, do t'pëjmë diçka. Shpresat këty i ke. Të shofim, unë do t'ju lajmëroj vetë. Gjithsesi ju mos u shqetësoni, gjithçka do rregullohet. Të lutem. Do mundohem, thoj. Mos keni më radhë. Shumë faleminderit. Mos u shqetësoni. Çao. Çao bo. Ju bash rregullohet. Ai mi, hajtë me marrë në telefonë.